kalim të Luanët, të cilët Mërkuri është e Luanët në hyrje fantastike me këtë Jupiter. Për mbyllje ose mbyllje të një çështje të cilën e kanë pasur problem të paktën për 2 muajt e fundit. Pra mbyllja e një faze për të hapur një fazë të re. Me hënën tek vetja sot, qenor të para, ka që dje në fakt, por dita e sot me qenor të para, e para të paradites, duket sikur e bëja u thjeshtëson të qenurit në vëmendje, plot charm, plot bukuri, plot në atë ndjesin e vlerësimit ose të parit të vetës në formën më të bukur në sytë të tjerëve. Pra nis një jam, derin e mërkura, që duket si kur i bon që të ndjen si kur kanë hequn një diçka shumë të rënd nga kurizi dhe ka artur momenti për të shijuar verën në kuptimin e drejt për drejt të fjales. Të mërkurën dhe në vazhdimësi do të dalin tematika në lidhje me çështje që përkasin prakticitetit, do të duhet eksaktësisht të nesër nga dreka dhe të mërkurën të jenë pak të kujdesshëm nëse u duhet të firmosin, sepse në entuziazmin e sipër mund të lexojmë, mund të firmosin për gjëra që nuk i kanë lexuar siç duhet dhe mund të na dalin problematika në gusht. Kështu që pavarësisht entuziazmit ta ruajnë, po kur vin puna për çështje që duan firmë ose kanë nevojë për ujdi, mendojeni edhe një herë ato gërmat e vogla, ato gjëra që nuk i lexojmë lehtësisht, para se sa të themi pon apo para se të japim dakordsin tonë.